të largohen nga vendi dhe që të mos jashohen më bojën as Edi Ramës edhe as Rilindjes. Sepse ju e dini shumë mirë që në 11 vite në pushtet, Edi Rama nuk ka bërgjë tjetër, vetë se ka detyruar mbi 1 milion shqiptar, shumica dërmuese e cilve bashkëmoshatarët tuaj, të rinj e të reja, të largohen nga vendi, dhe rinia që ka ngelur sot në Shqipëri është më e papun, më e pashpres dhe fatkeqësisht edhe pa një të ardhme të sigurt në vendin e saj. Rinia sot është edhe më e dëshpëruar, edhe më e revoltuar, edhe për faktin sepse të gjitha ligjet që ekzistojnë për ta nuk zbatojnë jo vetëm në grën, po as edhe në presje. Rinia sot po shpërfillet kudo, si në shkolla, në gjimnaze dhe në universitete, dhe aq më pak në administratë, dhe pa diskutim është përjashtuar nga gjitha proceset vendimarrëse. Të rinjtë sot nuk mbështeten nga shteti, nuk kreditohen dhe as nuk stimulohen, dhe ndaj në këto kushte, unë kërkoj prej jush, drejtuesit e lëvizjes rinore për integrim, të bashkohemi më shumë se kur, të zgjerohemi më shumë se kur, dhe të prim kësaj betaje për jetë avdekje me këtë regjim, për të shpëtuar Shqipërinë nga e keqja dhe nga tradhia më e madhe që i ka ndodhur këtij vendi dhe që ka shkaktuar kaq shumë drama dhe tragjedi. Sepse ju e dini që 11 vite më parë ishte po ky kryeministër që premtoi 300.000 vende pune, por që si e theksova, në fakt detyroi mbi 1 milion shqiptar të largohen nga vendi, shumica të rinj dhe të reja, dhe të rinj po ikin sepse jo vetëm nuk kanë shpresë, jo vetëm nuk kanë punë, jo vetëm sepse është vrarë meritokracia dhe vendin e saj e kanë zënë patronazhistët, por sepse dhe jemi sot për fat të keq vendi me pagat më mizerabël, në vendin më të varfër të Evropës, ku të rinjt dhe të rejat paguajnë sot 80% më shtrenjtë se në vendet e Bashkimit Evropian për të blerë të njëjtat produkte apo mjete mësimore se sa bashkëmoshatarët